që më pastaj zemaj dhe kryeziu kthehen me Juve për ta bërë mbytur. Urdhro, Krstić. Nuk e di nëse e kishe protestën ndaj, në thojta, protestën ndaj asa bolla apo ndaj ambasadorit. Asti veç mos pajtim. Veç mos pajtim. Kosova e ka përfitu masat pse? Nga bërësia dërkomtare, nga Bruxelles zyrtare. Sepse e ka deeskalu veriu në vendit me vendimet e një anshme. E ka eskaluar, po. E ka eskalu. Po. Kosova ken pragu me përfitu edhe paketin e dytë sankcionave. Por fati i madh që u don, ajo shfaqje e lojës në Banjsk. Edhe me atë pozitën e zotri Hasan Papaj, ndoket askush në këtë shtet nuk është i shqetësuar. I vetmi vlera për plot pranimin, de facto edhe de jure, e pavarësisë e shtetit e Kosovës nga Beogradi zyrtare është asociacioni. Asgjë më tepër. Edhe mos e rrejmë tash shikuesve ynë, që Beogradi nuk e dojnë diçka. I vetmi vlerë, i vetmi çmim që e ka. Po pse Vučić shkoi? Pse Vučić përcaktoi zgjedhje atëre? Propaganda e vetvendosjes. Po jo vaj përcaktoi zgjedhje. Ko ne kemi? Çka zgjedhje shkoi? Çka e ka zgjedhje? Po zotri ambasador e Amerikës në këtë studio. Ne nuk vazhdojmë këtë proces sepse jemi në anshëm, jemi në anë e Kosovës. Të njëjtin e kemi moderatorët edhe në Bruxelles. Ne kosovarët alon nuk besojmë. Nuk besojmë të Suedin, nuk besojmë të Gjermant, nuk besojmë të Francez. Ata e kanë të njëjtin cakt. Kërëzio ka nuk është rëtet e ajo. Mund të flasësh në emër të gjithë kosovarëve për mos besim të këto shtete për cilat të flasë. Edhe ne nuk kemi mirë besimin të aleatëve tonë. Problemi e kemi brenda shtetit. Pse shkoj zgjedhje Vučići? Sepse kur jetu vërtetu... A dhe si t'inglon kjo? Se po bërtasim pak, tani u këthyja i zëri i zakon shumë i politikus. Po, vetëm për ta kuptuar apo zëri. Për mu është pa kuptuesh, be. Kjo t'inglon qartë? Mund do këtë që kemi kapacitet me kuptu sendet bazike. Qartë të t'inglon që Vučići po të rishet nga spodon asociacionin. Vučići veç jetu vërtetu pozitën e vetë. Vučići është në kontrol e dërkomtarët. Vučići është i gatshëm. A na tregon që ka eskalu Kosova Verion? Edhe për pranimin e de jure. Që shë ke pe urdhëroni? Si e ka eskalu Kosova Verion? Me vendimet e një anshëm për targat, me zgjedhjet me zorë, me instalimin e pushtetet lokale, me zorë, me zgjedhjet jo ligjërishme, sepse kryemi jo legale legjitime, jo ligjërishme, kryeministria ynë e ka regjistruar që e kemi bandat kriminale, cilat janë tu, çka? Shantazhu në shtetasit e shtetit për me votu për dikon ose me bojkotu zgjedhjet. Që do me thonë, shteti se ka siguru atmosferën zgjedhore.